Çështja e Erben Ahmetajt është makth për kryeministrin Edi Rama, nga që e ka urdhëruar dhe gatuar vetë skenarin e procedimit penal dhe urdhër arrestin për të, fillimisht duke e shkarkuar nga detyra nga postet partiake, de facto duke e larguar nga Partia Socialiste. Babloku i mbërthyer nga psikodelirizmi i sundimtarit mendoi që në vend të vetes Ëngjëlla Gaçit dhe Lalierit të bënte kurban Erben Ahmetajn, por i doli huq. Mbasi si ish ministri financa ekonomisa i e ka refuzuar koncensionin e inceneratorit të Tiranës 4 herë me shkresa zyrtare. Për balë dështimit të skemës, Babloku në përmjet kadastrës urdhëroi SPAK-un të dilte jashtë kornizës e akuzës për inceneratorët dhe të përdorte pronsinë e banesave të ish-gruas e bashkëtuesës së Erben Ahmetajt. Por zyra ligjore Nixon Peabody, SBA, me ekspert ish prokuror federal dhe ish investigues të institucioneve lizbatuese amerikane, kanë skanuar akt akuzën që ka hartuar SPAK duke konkluduar se gjithë zinxhiri veprimeve hetimore është jashtë objektit të akuzës dhe të orientuara politikisht. E vetmja goditja akmarrëse që i ka mbetur Edi Ramës ndaj ish-ministrit Erben Ahmetaj është akti partiake administrativ për të larguar nga parlamenti, skem të cilën e nisi me vendim antikushtetues për të ndërprer pagën si deputet. Por hileja e Bablokut për të akmarrë ndaj Erben Ahmetajt po vazhdon duke qëndruar në pritje deri më 10 janar 2024 për të hequr mandatin e deputetit, gjë të cilën do ta realizojë sipas nenit 71 të kushtetutës, që thotë se deputetit i hiqet mandati kur mungon 6 muaj radhazi pa arsye. Më 10 janar, deputeti Erben Ahmetaj plotson 6 muaj munges në seanca parlamentare dhe komisionet e kuvendit, por gjatë kësaj periudhe, Finoku Edi Rama nuk e ka përjashtuar nga grupi parlamentari PS-s për të mos u shfaqur si inskenues i sulmit penal ndaj tij. Pas seancës së ditës së hënë për buxhetin, kreu i grupit parlamentar të PS-s Bled Çuçi pyetjes së gazetarëve se pse nuk po përjashtohet Erben Ahmetaj nga grupi parlamentar u përgjigj: "To gjëra i din forumet e partisë, por ju garantoj se do zbatohet ligji. I vetmi ligj për rastin Ahmetaj është kushtetuta e cila përcakton se mandati i hiqet pas 6 muajve mungesë në kuvend, afat të cilin është në pritje të zbatojë Edi Rama pas datës 10 janar 2024, duke urdhëruar nisjen e procedurave për ta larguar nga parlamenti. Por Babloku nuk mund të ndalojë të zhduk apo ndryshoj dot akt ekspertimin e zyrës juridike amerikane Nixon Peabody, që ka faktuar skenarin e tij për të çuar në burg Erben Ahmetajn, skenar që bën mu në akuzën goditse klienteliste të SPAK-ut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.